Kthehemi pas klipit dhe po nisim me njëherë me fermerët tanë me diskutimet. Në këtë rast po nis me Anduelin, duke qenë se nga kjo zgjedhje e tij Karshi Elinarës vijoi I gjithë debati. Luana, e dashur, më fal. Përpara se të kaloni te Andueli, ti e di që ke zërin më të ëmbël dhe më kumbues në botë. Po pavarësisht kumbimit dhe ëmbëlsisë ka zëri, nuk mjafton në vetvete të dëgjohet mjaftueshëm. Gjini, ju lutem zërin tim tani me njerë të rregullohet Albano. Ja, shi. Vazhdoni me Anduelin, tash kaç Albano out. Të kërkosh të gjëra të rregullohen. Luana. Po Anduel, pse zgjodhe ti Elinarën për të rënë shkurt pyetjes? Zgjodha Elinarën sepse unë nuk doja të rrezikoja as për asnjë moment as Big Mom dhe as Andrean, për sa i përket zgjedhjes. Dhe nuk ishte një zgjedhje për të dëmtuar grupin kundërshtar që ti kishe Shiko, Erand dhe Big Basta. Të them po, unë kam kohë që i kam thënë dhe Andrea shpeshherë në diskutime që unë e shoh të pozicionuar këtë grup, por këto e mbrojnë njëri tjetrin në mënyrë kanjëherë direkte, kanjëherë në mënyrë indirekte. Që do të thotë? Dhe në dark, I them Andreas, nesër do ta shohim se do ta nxjerrë në pa le të themi lojën e të treve. Pra, le të themi që pozicionet ti nxjerrin e pa që ashtu të dukshme që këta janë kamales ose mburoj e njëri tjetrit. Dhe ç'a ndodhi? Të nesërmen me të drejtë, sepse mu më shqetëson jo, po më habit fakti se dy strategët, siç është Erandi dhe Big Basta, që mendojnë shumë lëvizje, domethënë, nga që luajnë shumë shpesh shah, edhe mendojnë shpesh lëvizjet e tjetrit. Kishin gatru pa dashje që kishin rreziku shoqen sepse e sodhen në grup me mu, me Frederikun dhe me Limin. Pra që teorikisht unë thash, nëse unë do kisha pa le të themi njërin nga shok ose nga shoqet e mia që do ishte në rrezik, unë le të themi do rrezikoja sfidën. Bravo dhe do të nxjerra grupin. Dhe në këtë rast do vendosja edhe veten në rrezik apo jo? Po patjetër, sepse e kuptojnë ndoshta se kam qef të arruj ndoshta shokun pak ma shumë se veten. Unë në këtë rast, ma e rrezikumi në grup ishte Nena, më falë se po të marrë shprej, ishte Nena nga që kishte ma pak dhe më thonë ko që ishte në fermë. Edhe ajo dhe më thonë teorikisht, por këto s'batun parimin që kanë këto, një ma pak. A e kupton, pra se kur vjen momenti tek me rreziku aty, zgjedhën të rrezikojnë njërin nga shokët, sepse ishte dukshme Big Basta e bani shumë mirë edhe me Ronin, por më erdhi keq, unë ja thash edhe Randit. Mu më vjen pak keq që se mendove, se kjo e pranoj, tha që harrova fare, tha se kush ishte, tha në televotim. Dhe prandaj thash, edhe me gjitha të, unë ja rrita qëllimit, sepse nxoran pa, do më thonë, pozicionin e gjithë se cilit nga grupi tjetër. Okej, Big Basta? Edhe diçka të vogël, Përsa I përket komentit Big Basta dhe shoh që është shumë tendencios, pra që ka shumë qef, le të themi, me nga smu që me ragu, por kam vendos mos më marr me te. Bravo. Big Basta? Luana, atë e qënë star, do më thonë duket që është manipulator ose ka tendensat që tjetë manipulator. Atë natë kur ndodhi ajo sfida që Eser na zgjodhi mua dhe Anduelit, edhe kur ju shprehet që kjo sfid nuk do jetë thjesht kok më kok, por që do ketë edhe të tjerë që do zgjedhin, do më thonë unë do zgjidhja për Anduelin dhe Andueli për mua. Andueli që atë natë u shpreh e kisha menduar gabim këtë formulën. Atëherë, e kisha menduar ndryshe këtë formulën, edhe u skuq, domos kishte të paguajt me ajo fytyra aty. Edhe më fal se po flas. Edhe aty te sfida për shkakun bien ndesh komentet e Anduelit me të Frederikut, sepse Frederiku me të drejtë pranoi që e humba sfidën, ndërkohë Andueli thotë e lash sfidën. Pastaj e gjitha çfarë ndodhi atë ditë që ne kishim një sfidë me ato me enët e baltës që duhet bënim, që ishte sfidë shumë e bukur. Do shkojmë atje Big Basta? U dukte si një tjerrje e bërë nga Andueli dhe Andrea një natë më përpara që ta çonin muhabetin, drejtimin e bisedës ose të fajit tek ne, për më fal Anduel lutem se të respektova. Ja ritëm qëllimit, Edhe që ta çonin që ne, unë dhe Erandi, nuk pyesnim për Elinarën, sepse ishte në grupin tonë. Çuna duhet ta kuptojnë diçka. Këto e kanë treguar veten që në fillim që janë një dyshe, çka I bën shumë të prekshëm nga faktorët e jashtëm, pra siç jemi ne fermerët e tjerë. Do më thënë për t'i ngacmuar ose për t'i, a kupto, do më thjesht në kuadër të lojës. Por nga krau tjetër, për shembull, ne e kemi shprehur që neve nuk është që kemi pas në një grup ose që kemi në një grup, ne jemi Kur thua ne ke fjalën për? Po që po thoten Andueli pra për mua, Erandin edhe Elinarën. Neve thjesht na bashkon mendimi I njëjtë,
Gjithashtu na bashkon edhe edukata, qytetaria, që është shumë e rëndësishme dhe fut veten atje. Nuk e përshkrim. Pse e fut veten atje? Ti je i pari këtu. Ti je i pari, mos e fut veten këtu, ti jep kreditë atyre tash. Qytetar, Po jo pra, nuk je fare, nuk je fare. Fare, pa fjalë. Ne duhet harmoninë në këtë sferë. Edhe kemi luftuar për harmoninë në këtë sferë. Kemi evidentuar bullizimin, kemi evidentuar shumë toksicitet e gjitha që e kemi bërë çdo ditë, edhe sidomos Bikbasta, që të kuptoj unë, çfarë ndodhi aty ndërmjet jush dhe Frederikut? Eran, çfarë ndodhi tani në këtë moment ndërmjet jush dhe Frederikut? Po ndodhi që Frederiku e kuptoti e fut veten me i vend ku nuk i takon. Ku, në këtë rast? Ne, në këtë rast, po fliste, Big Basta, mos gaboj, po fliste për Anduelin dhe për Andrea. Do i bashka një qytetari dhe Dhe çfarë na bashkon neve. Pse e gjeve veten të tillë? Sa akuzon njëri. Tu s'kishte muhabet Frederiku fare. Kjo është qytetarja më e madhe këtu që ka bërë 8 herë. Okej, thash mos e fut veten se ti e njishi këtu. Përderisa je njishi, s'ke pse man, e kupton, ardh. Edhe më fal, edhe qaj. Okej, duat karoj një pyetje me Më fal, Luana, vetëm një sekond të lutem. opinionistët. Albano, më thuaj. Vetëm një sekond, për sa i përket këtyre lënies së sfidave. Se unë jam në çdo sfidë. Kush e ka lënë sfidën nga ju? Cilën sfidë? Jo se thanë, dëgjova këtë që. Që ti një sekond se po flasu. Ma thoni mua në sy. Kush e ka lënë sfidën se unë kam Albano, lënë të çdo lutem të sfidë. flasim për këtë temë. Pastaj se doja të kaloja ku ishim me opinionista. A duket sikur janë krijuar dy grupe? Si është jeni? Po, do doja shkurt, jemi në lidhje me ta. Në rast se duhet të referohemi në lidhje. Në fakt nuk e shoh si një grup e Randin, Elinarën edhe Bastën. I shoh si individ, domethënë ata ndërlidhen her pas here realisht sepse vijnë nga njëjti realitet. Në rastin konkret, Andrea dhe Anduelin i shoh si një konkurrent të vetëm. Andrea dhe Anduelin janë të dy. Në këtë rast edhe ajo që Frederiku duk sikur ai sheh që janë ndërtuar si grupe apo pse është kjo qasje me njëri tjetrin? Është një qasje, unë ta thash, aty në shumicën e rasteve nuk ndodhin betejë individuale, por ndodhin betejë mentaliteti, me betejë lokaliteti, nga le të themi nga mënyra se si ku je. Po sigurisht, një njeri që është lindur në Durrës, rri më me qep me i dursak, le të themi. E kupton, është vjen nga një njëjti ambient, ka pirë të njëjtin ujë. Kështu që, por për grupime nuk e mendoj në rastin konkret e kjo trio. Secili prej tyre është individ më vete, secili prej tyre po bën lojën më vete. Dhe edhe Andueli që ta, unë shoku nuk e di se sa nevojë pas kam pasur që të gjeni shoqëri aty brenda, se aty brenda është gjë e fundit që ti duhet gjesh është një shok. Nëse ti kem plan që të shkosh finale, nëse ke plan që të fitosh. Shkojmë sërish tek ata? Është çështje o Castro. Është çështje parimesh për shembull, dikush me vërtet, siç në këtë rast e ze shembull se më ka vrarë shumë veprimi i tij, që le të themi ja fut fikën mas shtëpinë një shoku, pra që përdor çdo lloj strategjie për me dalë në finale, por ka edhe një tjetër që mua më vjen keq se nuk e merri le të themi edhe si mesazh, ku ke xhama të mirë, që me kanë dy shok edhe me ata është mirë njëri tjetër. Ajo pa diskutim. Dhe pse jo të jemi bashkë në finale, pastaj fundja fitof më i miri. Nuk e kuptoj se pse çeka në këtë rast edhe diçka tjetër, se di pse ka kaq problem Erandi ose Big Basta, se ne nuk se ky është nga Lushnja, un jam prej Fusharti, pra nuk është se ka lidhje fare. Jena krejtësisht në dy kohë të ndryshme, por sepse ne shohim shpesh edhe tendencën, siç e bani dhe Big Basta në këtë rast, qytetaria me katunari. Pra gjatë që unë më thonë drejt edhe jam krenar, jam krenar për nga vi, a kupton, nuk është se kam problem. Më vjen keq, jo, nuk e ka Nuk besoj që i referojmë qyteteve në këtë rast absolutisht. Prita sqaroj unë këtë mas ne. Erand. Pyetja ishte çfarë ju bashkon juve, okay? Dhe çfarë na bashkon neve? E kupton, kam të drejtë të them qytetaria, klasi im, klasi kësaj. Ty do të marrë dorën u, pse them unë klasi këtyne edhe imi, do me thonë që ti si e klas? Jo, shiko. Po përpiqesh të thuash. Shiko, po mu me Frederikun, ç'a na bashkon? Mu me Frederikun. Ç'a na bashkon? Ai që është njeri mirë të marr afër ty. Se jam mirë unë. Kaq. Unë me thonë e kuptoj shumë mirë që kur ju nxjerr pa gabimet, se ju keni parimin, ban, si them unë, po mos ban ç'a baj. Qa problemi ke ti? Qa problemi ke ti që e kamën atë? manipulime bëj qatë them unë e mos bëj si bëj. Manipulime po do t'jelë ti që bëj.
Atë që bëj unë, Me Federikun, ne na bashkon edhe muzika, na bashkon edhe arti. Ti e gjithë ne me atë. Erand dhe Anduel, e shoh që do ditë janë të akumuluar aty mes jush edhe duke sikur keni shumë për diskutuar, megjithatë do kemi mundësi Erand. Do dëgjoni Erand. Erand. Do keni mundësi gjatë mbrëmjes, sot është mbrëmja e gjatë. Do ndalemi edhe tek ato që Big Basta përmendi tek ajo e qypave, nuk ka problem fare. E kuptoj që ndonjëherë agitoheni edhe doni të komunikoni me njëri tjetrin, por në mënyrë që të kuptohemi do duhet që të flasim edhe me radhë. Tani, e kuptoj që në lidhje me këtë temë kemi shumë për diskutuar, do vi pastaj tek ju sepse ndodhi të ngjashme ka patur edhe në sfida të tjera, ndaj do kemi mundësi diskutojmë, sepse tani për mua është e rëndësishme pyetja që dua t'i bëj fermerëve që nuk janë në një televotim. Po e nis me Big Mamën. Big Mama, sipas teje, kush del sonte? Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Luana. Edhe njerë, sipas me kush del sonte? Kush del sonte? Elinara. Më jepni plan ju lutem fermerët, Ester? Mirëmbrëma Luana, unë mendoj që sot është rrezikuar Elinara. Ylli? Unë mendoj që është i rrezikuar Andueli. Andrea? Para se ta them Luana, më duhet të shtoj se s'bën diçka. E shikoj, duhet ta them vëllazë. Po pse, o Andrea, po pse se thua një emrin, pastaj shtoje? Po, ta them, patjetër, mendoj që më e rrezikuara është Elinara. Okej, tani? Atëherë, gjëja që duhet të shtoj unë e shikoj që këtu që nga problem, siç e tha Castro, ku pak më parë aty lart, e tha që nuk besoj shoqëria të krijohet, mezi pas kam pritur aty të krijohet atë që tha më sipër. Por, që nga një problemi madhë për krimin e shoqërisë, por ku ndodh një romancë këtu, nuk ka gjë më të mirë në një format, ndodh një dy njerëz dashurojnë, a nuk është bukur për shembull të njihen dy shok, dy njerëz që të cilët krijojnë një shoqëri e cila patjetër mund vazhdojmë më tej, a nuk është bukur dhe kjo pjesë Luana? Patjetër që është shumë bukur Andrea dhe ne vdesim që të na jepni momente të bukura shoqërore me njëri tjetrin. Ajo që ne po diskutojmë janë debatet që ju me njëri tjetrin shkaktoni nëpërmjet kësaj marrëdhënie, asgjë tjetër. Por nëse është shoqëri Andrea, edhe shoqëria që nga e bukur. Nëse shoqëria juaj është e vërtet, ne urojmë që të gjatë jetë mundur dhe jemi shumë të lumtur që është krijuar nga ferma aty, Prali. Po pra, pikërisht, ky duhet të jetë një mesazh, që një format nuk ka qëllim vetëm çmimin e madh, po ka dhe të jemi njerëz, pse jo të krijohet një romancë e bukur dhe pse jo të krijohet edhe një shoqëri e bukur. Kaq. Patjetër askush nuk ishte kundër kësaj. Bravo. Jo, janë këtu kundër se e shikoj që janë. Irandi njerë ha mortja brenda. Unë jam kundër kur flas me Anduelin dhe futesh ti. Unë jam kundër kur flas me ty ndërin Elinara. Andrea, ne habitemi kur nuk krijoni shoqëri, themi si ka mundësi, janë aty mbyllur 24 orë me njëri tjetrin dhe s'krijojnë shoqëri vetëm debate. Faleminderit që më kupton. Problemi është Elinara se shoqëria jon. O Luana, m'fal. Po, Anduel. Problemi është se shoqëria jon për sytbollit çka kena njëri tjetrin dhe kujdoja themi në sy, ndërsa dallimi me këto është edhe pse kanë qytetari nuk vinë me ta thonë sy, po flasin në përcepa. Është dallim i madh. Absolutisht s'është vërtet fare. Edhe përdorni diçka shumë të shëmtuar. Provokime ka shpikur. Je shumë i vogël në mendim. E përdojnë diçka shumë të vetëm me provokime, me shpifje, me akuza kota të paqëna. Ti Erandi, ti je qesharak dhe patetik në tjetën kohë. Ti dhe Erandi, më falni një sekond. Elinara, ti dhe Erandi, keni një mënyrë. Vetëm me shpike. E more të sfidja kërkove nder Esterit që ta humbje. Do të flas sipër, do të ngrej zërin Elinara. Po nuk do të thjerësh dot, më vjen keq. Fatkeqësia jote do jetë shkënjim total. Kaq. Dhe të vit turp që e ke bërë vetëm me shpifje dhe me intriga këtë lojë. Okej, do vazhdoj me pyetjen ku isha, sepse është e rëndësishme dhe ju besoj e kuptoni. Dua të pyes në këtë momente Erandin. Erand. Erand. Sipas te kush del sonte? Asgjë më shumë s'keni bërë. Unë se ka problem fare, po Erand, do dëgjon si isha unë minim dhe jo juve. Do të dëgjon? Të mos dëgjoj se dëgjoj. Dëgjon Elinarën që kjo ishte çështja ime dhe folën tërë këta. Dëgjon o Elinara. Ndërkohë që kanë hyrë për të luajtur një lojtar i vetëm. Jema elegant jam. O Elinara. Mos zëvendësoni ata që i keni thënë deri tani që vetëm flasin pa pushim. Po luftoj Elinara, Luana. Po do vija të ti, do vija. Do vija Elinara.
Mendoja që kishte xhelozi femrat, po jo meshkujt, se kisha menduar kur. Se Alba Çajshi që ke sulmuar tërkon, ti e Kur se kisha menduar Se ti nuk e ke sulmuar. Po, patjetër, Ma kanë sulmuar nga pështimimi deri në fund. Për ti stotit. Ta ka marrë në jerë kripën të kjo. As i kam shkuar, as i marrë mendim, as i bjen qarë për kundra si. Vetëm i kam ndimuar, vetëm i kam dhënë mendim të mirë që si ndimojnë në lojë mos të dali keq, të tregojnë qytetarë, nuk ma kanë pranuar për kundra që më kanë luftuar, dhe prap, kjo vetëm intriga. Mendojnë si kjo lojë bëhet me intriga, mendojnë të lozi në grup dhe harrojnë që këtu kanë ardhur të përfaqësohen si një lojtar vetëm. Elinara nuk është grup, po ka disa njerëz që i respekton për hir të qytetarisë, për hir të inteligjencës që kanë, për hir të mirësisë që ata tregojnë Karshi meje, por jam e vetëm në këtë. Okej, Elinara, dakor. Spiritual dhe kam të bëj me jena në shumë raste. Eran, të lutem aty ku ishim, shpejt e shpejt se më duhet të ecim me pyetjen. Me njerëz që nuk kuptojnë asgjë. Si leopard se ka të bëjë me hiena. Më jep përgjigjen tani se nuk mos bëjmë sikur nuk dëgjojmë se dëgjojnë. Hajde. Unë mendoj që... Kush del sonte sipas teje? Sipas meje mendoj që del Andueli. Okej, Big Pasta? Unë mendoj që rrezikon shumë Andueli, por duke parë këto reagimet e fundit edhe nuk është ai që do doja të ishte, por që çuditërisht është shndruar, nuk e di mbase nga Afrika për nominimin, mendoj që rrezikon edhe Frederiku. Nena? Ti prej këto nuk dalon. Unë mendoj që rrezikon Andueli, po edhe Elinara njëkohësisht. Jo, duhet një emër, jo dy. Elinara. Mirë, shkëputem nga ju. Andrea, në lidhje me atë që më the, uroj shumë që të jesh shembull i një miqësie gjenuine brenda në fermë. Patjetër, këtë gjë e premtoja, kam premtuar që e di sa i sinqert është kundrejt meje, sepse na lidhin shumë gjëra bashkë, si këtu brenda dhe jashtë ferme. Okej, kthehemi në studio. Tani, se më vjen ta them këtë koment. Ishte Alba, ishte problem Alba, se prandaj u zinin se ishte vetëm problemi që ishte ajo të silinderat. Po tani çfarë kanë? Tashi i ka dalë nevoja për që në qendër të votë, i ka ardhur hapësira. Ishte zënë hapësira dhe hapësira nuk zihet me fjalë se sa me aur. Edhe Alba për hir të vërtetës kishte një aur të fortë. Territorin secili, sepse tani tashmë që Alba dhe Limi janë jashtë, konkurrentët më të fortë, rivalët më të fortë janë jashtë, fusha, si më thënë, është bosh. Ashtu i shoh të gjithë me i vetbesim shumë të madh, i duket vetja një lloj me të njëjtë, domethënë mundësinë për të marrë vëmendjen. Ashtu i kanë bërë secili pun llogaritë veta, po patjetër që ky është arsyeja. Me qenë se i përmendëm dashur miq, vetëm pas pak do t'i kemi me ne.